Komuna Obiliçit përbën njërin prej territoreve me më së shumtin dotës të ambientit, me termocentralet e Kekull dhe deponin regionale të Mirashit, territori i kësaj komune konsiderohet i ngulfatur me një ajër të papastër. Ndonë se popunohet në përmirësimin e kësaj gjendje, ambienti ende është i dëmshëm për shëndetin publik. Banorët e fshatrave të kësaj komune shprehen të irrituar me këtë gjendje. Drejtori i ambientit dhe mjedisit në Obiliç Arben Berisha ka thënë se kjo komunë është më së shumë të atakuar nga ndotësit e ambientit dhe se gjendja momentale është mjaft e rëndë. Ne si komunë është e vërtet që jemi ndër komunat matë të atakume me ndotin e ambientit. Dhe gjendja nuk është e mirë, është realisht, është diçka ndryshim, ka ndryshim këtë drejtim nga vetë ndotësit që e bojnë, aktërt kryesor dhe të ndotjes është vetë Keku, që është ka këtë këtë ndotje, kemë edhe deponinë regionale që dhe e bënë ndotje, jashtë zakonisht madhe, kemë edhe shumë elementet të tjera, mrena Keku të shumë kompani që operojnë dhe bojnë ndotjen e ambientit. Është i damshëm, është një kundërmim i ajrit që vjen nga vetë deponia, që është jashtë zakonisht i madhe, kemë vretje të vazhdueshme edhe nga qytetarët, edhe vetë nga ne, se na jetë që të jetojmë të kësaj komune. Berisha ka cilësuar si faktin më të rënd dhe shqetësues problemin e ujrave të zeza në këtë deponi, i cili është i pamenaxhuar dhe jashtëzakonisht i dëmshëm për shëndetin. Problemi kryesor që na kemi një shqetësim jashtëzakonisht mal, dhe kemë dërgu shkresat, kemë mbetjet e ujt që kam betë aty dhe është i patrajtuar ma ujt. Që këtë do tjetë një problem i vazhdueshëm që është jo në zgjedhje, po është veçën shtresim të problemit. Unë jam taku disa arë me kryeshefin e KMDK-s, Abdullah Gjion, dhe i ku marë disa premtime edhe nga ajë që është në përpjekje se që ka me bo me te. Se është një problem shumë i madhë që asë komuna, asë vetë kompania nuk mundet me e kryu. E këtë fakt e konfirman edhe Agjencia për mbrojtjen e mjedisit në raportin e saj të fundit. Agjencia për mbrojtjen e mjedisit ka konstatuar se pompat për trajtimin e ujrave të zeza nuk janë futur në përdorim që nga viti 2007. Si pasoje kësaj, vjen deri të përzierja ujrave të zeza me ujrat si përfatsore. Edhe pse ekziston laguna për grumbullimin e ujrave nga deponia, ajo nuk funksionon fare si pasoje mos kompaktësimit të mbeturinave të hedhura pran lagunës, si rrjedhoi, niveli ujrave në deponi ka arritur nivelin prej 9 në 15 metra. Drejtori Berisha ka konfirmuar se si pasoje këtyre ujrave dhe mbeturinave të shumta, personat që kanë qasje në këtë ambient mund edhe të helmohen. Banorët e fshatit dardhisht, ndonë se nuk kanë dashur të dalin para kamerave, kanë treguar se jeta atyre po bëhet të padurueshme, sidomos gjatë verës, kur deponia lëshon kundërmim dhe erë të mbeturinave. Tribuna ka kontaktuar me Ministrinë e Mjedisit, si dhe Kompaninë për Menaxhimin e Deponive në Kosovë, por që asnjëra nuk ka pranuar të flasin.